Toktone, normalisht e jona. Lufta për jetën, betejë e ashpër, frymzuar nga romani fantastiko-shkencori Flamur Topit, jep çmimin e parë në edicionin e 6 të novelave grafike, ilustratorit David Kryemadhi. Në fakt, puna e tij është realizuar në bashkëpunim me Ilir Topin dhe Florian Bregun. Artisti gjatë marrjes së çmimit kërkoi një vëmendje më të madhe nga shtëpitë botuese për këtë zhanër. Doja të dija nëse ka shtëpi botuese këtu mes nesh, sepse është një medium shumë i nevojshëm për këtë lloj organizimi. Kjo është, besoj, fitoria e vërtetë. Ndërkohë që fabula e përzgjedhur për ilustrim është mjaft aktuale, edhe pse është shkruar në vitet 70. Betejat mes mikrobeve dhe leukocitëve kanë qenë, por vazhdojnë të jenë, madje edhe tani që kemi edhe pandeminë, i din besoj edhe të gjithë më mirë se çfarë ndodh në trup. Antarja jurist, pedagogja arti dhe artistja Merita Selimi i kërkoi konkurrentëve që të jenë më të kujdesshëm në gjuhën përshkruese të novelës. Gjuha shqipe është shumë e pasur. Ka shumë probleme për sa i përket sepse pothuajse të gjitha fjalit ishin kytse, urdhërore, dëftore. Njëra do ishte ne kemi aq shumë të pasur të gjithë, më thanë, tekste duhet i referoheni më shumë autorëve. Në garë këtë vit ishin 25 konkurrent nga qytete të ndryshme të Shqipërisë. Me çmim të dytë u nderua Henri Dimo, me të tretin Betina Sharavolli e çmimin e katërt Iris Boshnjaku. Bartolino Selamaj u rendit i pesti. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.